Kryeministri i Kosovës Albin Kurti numëroi të njëjtën disa kushte plotësimi të cilave do të mundson të shqyrtimin e themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe në një deklarim që opozita e cilsoi si ndryshim të qasjes së tij ndaj asociacionit me strysnisë perëndimore për themelimin e tij. Në hapje të seancës së Parlamentit të Kosovës ai tha se kushti i parë është që asociacioni duhet të jetë në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në fuqi në Republikën e Kosovës. E dyta, asociacioni nuk mund të jetë monoetnik. Duhet të ndërroj emrin, nuk mund të ketë bart asnjë pushtet publik apo ekzekutiv dhe duhet të shërbej vetëm bashkëpunimit horizontal të komunave sipas kushtetutës dhe ligjit për veçqeverisje lokale kreu 5. Asociacioni është pjesë e marrëveshjes përfundimtare dhe zbatohet pas njohjes së ndërsjell, tha kryeministri Kurti, duke theksuar se para vendosjes së tij strukturat ilegale të Serbisë në veri të Kosovës duhet të shuhen dhe të bëhet dorëzimi të gjitha armëve ilegale. Dhe 6, presidenti i Serbisë i tërheq letrat e dërguara te 5 shtetet anëtare të BE-s dhe tek të tjerat por mos pranimin e aplikimit të Republikës së Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian që paraqet edhe shkelje të pasoj marrëveshje Thaçi Daçiç të 19 prillit 2013. Opozita e cilsoi këtë si ndryshim të madh në ligjërimin politik të kryeministrit Kurti. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku tha se Dysh Kurti është data e pranimit të asociacionit nga kryeministri i Kosovës. Nuk po them që është mira keq, mos më keq kuptoni. Unë po them që kryeministri i Kosovës tha që marrveshja vitit 2013, që është tani obligim ndërkombëtar për Kosovën, është e bëshme me disa kushte. Por e bëshme është. Dhe kushti thelpsor që besoj se jemi pajtuar gjithë, është që ky asociacion të jetë në përputhje me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Pra, kjo ka qenë garanca gjithmonë. Abelard Tahiri, shefi grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, tha se nuk e di nëse është rastësi apo sinkronizim mes kryeministrit Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, që në kohën kur në kuvendin e Serbisë po diskutohet për çështjen e dialogut, kryeministri i Kosovës e jep lajmin që Kosova e fut sipas tij në një drejtim të ri. Kjo ditë duket jetë një koordinim i mirë mes dy liderëve, pra mes kryeministrit ton dhe presidentit Serb Vučić, të cilët në të njëjtën ditë, në të njëjtin moment, janë duke jap lajme të rëndësishme për drejtimin që do të marrë kjo marrëveshje. Prandaj, gjitha ato çështje tjera janë shumë pak të rëndësishme. Ajo që është rëndësishme është ndryshimi radikal, drastik, ndryshim jashtëzakonisht i madh i kryeministit Kurti në diskursin e tina, në drejtimin e tina të vendit tonë. Marveshja për asociacionin e komunave me shumicë serbe është arritur në Bruxelles në vitin 2013 dhe është miratuar në Parlamentin e Kosovës. Në gusht të vitit 2015 është arritur një marveshje mbi parimet e themelimit të asociacionit, por gjykata kushtetuese e Kosovës më vonë gjeti shkelje, ndërsa theksoj se asociacionit duhet të themelohet si pas marveshje së vitit 2013. Prishtina ka hezituar të themeloj asociacionin e komunave me shumicë serbe nga frika se ai mund të shëndrohet në një shtet brenda shtetit. Shtetet e bashkuara kanë siguruar Kosovën se nuk do të mbështesin krijimin e një mekanizmi si një Bosnjë-Hercegovinë, ndërsa kanë theksuar se koha për themelimin e asociacionit është tani. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.